Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video të kanali im. Kanë mbaruar udhëtimet, qefe, gjithçka ka ardhur motra madhe dhe kur vjen motra madhe në shtëpi të bën rreshtore, thot si të vjen zor, shkove në Paris edhe s'ke krevat, s'ke dollap, duhet i bësh të gjitha gjërat, edhe na kanë futur në punë. Njerëz siç e shikoni, ka ardhur një raft për depon, edhe shumë gjëra të tjera që do vinë. Po të vjen këja. Prova dhe mbyllim me këto pastaj. Duhet të vinte kunati im, super kunati im Galesha, që shtëpia të rikthehej në Arredim. Në kantier. Se keni mobiljet? Po? Të montuar, me gjithë çmimin. Kontaktojeni, ju a lë unë. Për të harxuar. Vjen Erdhi një njerëz edhe dini çfarë ka bërë? Më ka bërë mua të blej edhe krevat, edhe dollap. Ishte vetëm çfarë gjetëm kështu për shpejt. Ndërsa ky është një garderop i vogël që e kemi gjetur ku si quhet aplikacioni Kleinanzeige. Edhe kemi marrë super lirë për tek lavatriça, do t'ja tregojmë se ku do ta vendosim. Për depon. 3 veta me vendos një kobesat. Shtyjeni, prit. Wow, vendos. S'keni pa njerëz të punoni një herë. Shisi është bërë me djerë, sa njerëz se po punon të shtëpia financës së Në tij. shtysh pak më ndej, se shit për të folë flet kudo. Unë që thoni ju, ndërkohë që këta punojnë, unë bëj drekën, e kam shtruar pak edhe kaloj të kuzhina bashkë të lëmë rahat, se mi që s'punojnë, po patëm mos t'i bezdis. Me çfarë e kam pritur unë motrën time? E kam pritur me cheesecake, dhe jam e sigurt që shumica për jush e din, sepse e kam bërë cheesecake-un live në TikTok me të gjithë ju, edhe ka dalë super i shishëm. Kam mbaruar gjysma dje në darkë kur ata kanë ardhur, edhe kemi dhe një gjysmë tjetër që do t'ja tregoj unë për pak, bas dreke. Edhe sot kam gatuar pul edhe oriz. Pulën e kemi në furrë, orizi pret këtu. Edhe kështu njerëz, jam e gëzuar sot sepse kemi marrë vendime të rëndësishme, nuk zgjidhja dot as krevatin, nuk zgjidhja dot as dollapin, po më në fund u futëm, i sistemuam, i ndërtuam vetë, dollapin e kam marrë te IKEA. Edhe e bëm raftin siç e doja dhe siç mos të shkonte me shumë lek, me shumë shpenzime. Dhe e porositem më në fund edhe do vi shumë shpejt. Më shpejt vjen dollapi se sa krevati dhe mezi pres pasaj t'ju bëj një room tour të pjesëm se ka shtëpia pafund gjëra që i nevojiten, por unë nuk mundem dot t'i blej të gjitha për një herë se po i blejm nga fillimi, edhe janë shumë lek. Tani ai garderobi aty, rafti duhet futur këtu tek depoja, kështu që heqim gjithçka që kam unë në depo. Çdo rrëmuj të mundshme. Nuk e dia ju kam thënë, por mami më ka sjellë nga Shqipëria një tapet që akoma s'e kemi hapur, e kemi këtu. Nxjerrim valizhe, çanta me kpuc. As vetë se di çka ka. Disa. Çka ke? Çana bëre. Do punosh pse? Ke ardhur për çef? Valizhe tjetër. Kur do shpëtoj nga këto valizhe vi dollapi? Thjesht, po i konverton nga valizhe në dollap. Ndërkohë që duhet i hedhësh atë. Qa të hedh, ma? Duhet i hedhësh ca. Nuk të duhen gjithë rroba. Nuk më të posë, unë s'kam roba ku thotë s'më duen gjithë të Po roba. është minimaliste. Yes, I will, one day. Në fund do kem një garderop ku do vendosë çantat dhe rrobat e mia. Mos është më mirë me vu kështu? Po, vërtet, Po s'ka asgjë aty, vetëm Kur ai ullën interes. qelsa, Cila është e kur qetë? ullë qelsa. Ja, jo. Jo, plana, nuk e di. Po kjo çfarë? Edhe se zas për gjësi kam për Po s'ka që se tërheqim pak. Po ky që ka 90 cm, nuk është 1 metër. Po, 90. Ti shiko Bukur, sa është ajo? 90. Po, Edhe ke qip. zonë. Dhe tani pas dreke ju sjellin cheesecake-un e mbetur. Urdhëroj, miq. Një mini garderop në depon tonë. Si sa bukur është bërë. U bë vet. Bëjmë magji. Ju bote. Jo pika 50 cm atë kësaj. Po po. Të rrej këtej, po desha të lërë kështu Me qysh. kuti po jo ndej korrekt. Genau. Vërni dhe dyrë tani, vërni dhe dyrë. Danke my love. Prego. Danke my kuna. Thank you. Hajde, hajde shive. Atëherë. Kjo pjesa këtu është Avash se na u prish kamerën. Kjo pjesa këtu është dollap normal, kurse kjo është kështu suedeze, është e hapur. Jo, se Kabriolet. duhet vendosësh edhe dyert të Ti lutem. vendosim thu, po jo, mos ti vendosim. Yes, please. Hajde mirë se po i vendos. Kemi mbaruar punë, kemi ekran 3. Ha motor, mund të përshëndesim bileksit e mi se dukesh në kamerë. Mendon se është e fshehur atje. A duken do gjëra të bëj? Hajde qik, matrushi, qikirushi. Ja ku jemi njerëz, pashk. Love you. Nuk më shkam shumë të besjena. Nëse, në ADISA
Që të thoja, e mbaruam drekën, e mbaroj shoku kunat edhe burri këtë garderobin, e kam sistemuar pak shpejt e shpejt, po me detaje kur të me ikin misht, e tani jemi bërë gati edhe ikim në qytet, në qendër. Wow, sot që ka një super kohë mirë. Edhe më në fund dolo majër, kam bërë edhe editim të videos, kështu që mendojni vetë se si është truri ime dhe qafa ime në këto momente. Hajde motor. Futu tani në makinë. Ua, shikoni pak çfarë ka bërë motra ime, na ka liruar vendin e parë edhe na ka lënë ne makinën. Faleminderit, love you. Mos e mbështet ke xhami atë gjë, no? Pse? Po mund ta thyesh. Çfarë theve? Mund ta thyesh ke xhami. Kunati im dramatik sapo më thot që mos e mbështet kamerën në xham. Akoma duke filmuar, po. Po. Sepse do na thyesh xhamin. Po. Do japësh ti? Ja po. Po, ta ka lënë ty. Ervini e ulur keq aty. Pse jam okay? Apo njësoj jeni të gjatë. Kam vetë sa dush. Kam vetë sa dush. Okej, tani le të vendosim Sa vën ke? Sa dush, vë lirshëm fare. Shtyje sa dush. Po e vë thjesht përgjithshëm. Jo, e ke me, du të ndrosh tastierën poshtë bëje dëje. Okej. Gati. Ku po shkojmë dhe ku do shkojmë? Po vemi te një lokal të pim kafe. Një lokal me pamje nga liçeni. O, Mauricio, na trego pse ke kaq shumë qejf Düsseldorfi. Kush është arsyeja e vërtet? Pemët, ka shumë pemë. Pemët? Se di, kam një lidhje shpirtërore. Ka një lidhje biznesi. Biznes, ndoshta. Biznesi? Ojle. Edhe kemi një liçen këtu miq, hajde një t'ja tregojmë. Që ka diell dhe kur ka diell në Gjermani ndrit çdo gjë. Kurse kur nuk ka diell është të marrësh valixhen dhe thjesht të zhdukesh për gjithmonë nga këtu. Sorry se s'po të filmoj ty, po ndër këto pamje gjë. Po, ndër pamje. Mirë shpirni, vazhdo programin. Vanila. Vështirësia më e madhe të vendosim ku të ulemi. E ndave vëndje. Ua, është ora 7 e darkës njerëz. Super diell, super vap. Çfarë ke për të thënë për kamerën tonë? Si të duket Düsseldorfi, është këtu bukur, a ja vlen të transferoni këtu për gjithmonë pranë meje? Jemi shumë në veri këtu, kështu që nuk e di kur errët këtu, nga ora 10, diçka. Po, edhe për sa i përket pyetjes time, çfarë opinioni keni? Për Düsseldorfin. Për tu transferuar këtu pranë meje. A ja vlen kjo gjë? Se di. Nuk e di. Duke qenë kështu larg edhe edhe nuk suportoni dot mua. Shtyhet, jo të vish kaça. Okej. Një ditë do të pendoheni, por do të jetë shumë vonë. E gjetëm vendin. Gëzuar. Po ti çka ke porosit? Sa bukur ka dalë pi Ervinit. Sa Ice bukur. coffee me gjina me diçka ku diun kishte. Balkon. Si di mu më kanë vuj pjatë me gjitha. Pjatë me gjitha mrenat. Perime, kërfudha, kastravet, speca, salc kosi. Rap, po. Rap me perime dhe me mish pule. Porosita vetëm sepse kishte kërkudhat, se unë vdes për kërkudhat. Nga shi sa bukur duket, po çfarë ka shpëtë? Kjo është super e shishme, unë nuk i ndahem kësaj pjate asnjë. Kjo është shumë me pi birra me hongër nga i copë nga këto. Jo, këtu është byrek me gjisë, bukë, salcat janë super të mira. Ua, po suxhukun, se kanë vënë suxhukun, unë për suxhukun e marr. S'kishte suxhuk ajo, ku e pa suxhuk? Ka suxhuk. Shifeni me sy shumë të mirë. Okej, kikse, na kap kikse duke u futur. Përfin se na kjarë tu. A mos dëshironi ndonjë kafe turke? Ja. Motra ime më drejton një pyetje dhe më thot motër, si ka emrin kjo ndërtesa këtu? Palla. Është gimnazium. Gjimnaz. Qa gjimnazi kë? Fiksi gjimnazi Lezhës. Kështë është gjimnazi Lezhës? Gjimnazi Lezhës, shumë ka që bukur është dhe i Lezhës. Tani është momenti. Doj makine që të hypi ADISA jep si Golf 4. Edhe kamion, edhe autobus, s'do me ditë fare. Si ka mundësi edhe vetëm avionit. dy njerëz në këtë tokë kanë ankesa për mua në shofer lëk. Pari është burrim dhe i dyti je ti. Si ka Pra mundësi? 100% e meshkujve që të kanë pati.
Po, fol motor? Babi beson plotësisht dhe u Klajdi Marioni. Ato I kanë bërë kokën shruan. Uluni brava tani. Dhe pa asnjë zhurmë. Ua faleminderit ja. Hajde, shifna. Një shoferi të Orvis, Brit. A do vishe ku do rish? O motor, nxirre pak të. Tash faleminderit. E jani në një udhëtim me mua. Hajde, ulun brapa dhe filmo. Do e mbyllësh derën apo do të mbyllësh? Hajde, vise, jemi pa ushqyqe. Nein. A disa kujdes shtyllat. Se ma uqe trurin. A disa ke shtyll të mrap. Sikur jam duke bërë sërlolin, patitën nga fillimi. A disa ndej është hyrë. E shikon? Jepi. Po pra, po Më jeshtë që këtu ishte. Po thjesht donte me bë këtë. Se divesh dhe I shkojmë dikuj në kuzhinë duket. Ne dalim në njënit në kuzhinë aty të pa film, të pa Netflix. Se di na rrit Zoti. Njerëz, arritëm në shtëpi ora 10. Shihemi nesër në ditën numër 2. Mirëmëngjesi njerëz, nga 2 ditë më vonë. Shtypu, okej. Ju kam lënë momentin që u kthyem një darkë me motrën edhe motra ime ka ikur të nesërmen edhe nuk do të bëjmë sentimentale, po sot mbas 2 ditëve thash ok do filmoj, meqense po shkoj te vajzat, kam gjëra të bukura sot. Edhe nuk doja të ndaja me ju mërzin që më iku motra edhe ato momentet kur ngelesh vetëm edhe ngelet shtëpia bosh, por hajdeni për momentet bukura, ikim tani në qendër të qytetit edhe ju a tregoj se çfarë ndodh sot. Hapo dhe jërë se ngelëm brenda. Shikojni pak shoqet e mia që janë bërë gati për Barbie. Hi girls! Hi Barbie! Okay. Hi Nuse! O Nuse, hëmoj! Radhën që kaloi, kam qenë E pa martuar. Tani jam unaz. Okay, congratulations, Nusja vitit. Ke bërë namin me atë dasëm. Jesë po më zjasë ta kam menduar edhe të kam bërë një dhuratë, I thashëm prit! Edhe ana të do meri. Kjo është, jo? E kjo këtë? Po me qa rasti? Po se ti ke shumë urime, shpinë, punë. Ditëlindje. Ka shumë festa kjo. T'ju them diçka njerëz, ju a kam thënë edhe më përpara që do vi një moment kur të tregoj të gjithë historinë time, do përmend edhe të gjithë njerëzit që më kanë ndihmuar në ditë të vështira. Edhe dua t'i them faleminderit Erikës, kështu në sy të gjithëve. Sepse jo, pritash se më ka vetëm mua emocioni, sepse kur kemi ikur nga shtëpia e parë në Vjetnam. Jo, po kurse I detajin pra për video. Jo, do t'ja them se meriton se varet kur do shihemi pastaj. Ka qenë një periudhë kur ne nuk dinim të klinim rrobat, sepse unë do ikja te motra, edhe Erika dhe pse më kishte atakuar vetëm një herë në jetën e vet, më ka mbajtur të gjithë rrobat. Shumë faleminderit. Edhe është studente, këtu tani më sjell dhe dhurata, shikojeni. E meriton. Faleminderit. Mos qani. Okej, sot jemi për Barbie, kështu që presim edhe grupin tjetër. Më në fund të solli diçka që thjesht për Barbie fix. Po se jam me share. Okej. Shumë të bukura. Si gjithmonë vim te restoranti turk tradicional, modern. Edhe këtu do presim edhe gocat e tjera. Lëm edhe dhuratat tona këtu. Po bëhemi gati, mbaroi dreka edhe ikim te filmi se për pak fillon. Për sa minuta fillon? Rina. Ka pas shumë fjalë kështu. Nëse sot ka zhurmë në Düsseldorf, kjo është arsyeja. Do e mbani mend këtë ditë. Vetëm ne flasim me zë të lartë, vetëm ne po përkasim. E plakat gjermane. Ne do të presim edhe do ikim te edhe 20 minuta. O zote, kam pyetur gjithkohë. 20 minuta për ti, për kokota, për kola. Uj. Pse do pish kola ti? Jo. Sa shëndetshëm kjo vajzë nuk e di. Po deri tani më kola isha. Një kola s'bën gjë. Zyrtarisht hera ime e parë në kinema është sot. Hajdeni të gjejmë biletat, uroj që filmi të jetë në anglisht. Grupi, Jemi gati. gjithmonë gati. Prandaj ka shumë mirë. Ti ke ndrova. Më ka dhënë me gaz në gos.
si do duk filmi? Ja thjesht ka pëlqyer shumë për zotin. Seriozisht? Okej. Shumë çfarë shikoj Barbie për etonën. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi ke. Nuk më pëlqeu, më thonë drejtë. Ua, shi sa të ndryshme motrat. Nuk më pëlqeu. Pse? Ishte pak i mërzit, shikon, më thonë, mesazhi që kishte ishte okay, po ishte shumë i mërzitshëm. Ha, Disa, si të duk ty? Nga 1-10-a? Mesazhi ishte shumë interesant, Po. shumë social. Për femrat. Ndërkohë unë njerëz kam desi një bufe aty që kuptoja vetëm Hi Barbie. Hi ke. Ai, e ke vërë që ne kemi shumë kështu fjalë të E, po na shajnë, të mos kur të... Jo, se nuk na shaj njëri. Edhe kuptoja për shembull vetëm kur thoshte wirklich, edhe danke, edhe tschüss, vetëm këto fjalë kryesore në gjermanisht njerëz se ma lan filmin në gjermanisht shoqet e mia. Imagjinojeni vetë sa Po, kam kuptuar. nga që ishim shumica për Gjermanisë. Shumica fiton. Nuk kanë faj. Po gjithsesi nuk naqa. Po sigurisht e ke kuptuar. Diste çfarë pëlqeu mua? Më pëlqeu shumë fillova të shikoja veshjet, vendin, makinën e Barbie të gjëra. E, unë fillova të ndërroj, si kur tjetoja ta i te Barbie Land. Ua, unë du të bleja të bijamet. Seriozisht, unë e hëngra, e ndava me rinën bilës. Po s'kisha në kalendar. Ka një letër. Se s'ka hëngër fare, po e ke pije të? Këtë e kam pije. E ke pije aman se për këtë dhe shëvdishë. Bëm një shet para se t'hynim për këtë Po. pijen e famshme. Jo për këtë për ujin. Shet, po ishim shumë veta, nuk na përballu vetë. Desh unë zdu me shqicën 7 kundër 1. Me keqardje do t'i hedho njerëz. Pra pas kenat e një TikToku edhe të shumë ëmbëlsirave të ngrëna për dasëm. Me që s'kemi që në dasëm. Po ndahemi. Armir do pendosh kur ta shikosh video. Se jam njëri serioz. Natën e mirë, e do, nuse. Hajde më jep dhuratat. Po, se kemi kyçur dhuratat tona. Po, dhe desh i harova për pak. Duhet të marrim dhuratat se i kemi kyçur këtu brenda. Jo tregoj. Ndërkohë për 3 minuta mikën treni. Ta hapim. Isha në shkjo, domethënë. Inshallah shkjo. Po. Dhurata tona. Kjo është e jotja? Apo jo, është e imja kjo? Edhe lulet. Lulet e rozë. Lulet roz. Love you, put shifemi nesër, se dona do vite unë nesër. Ika se më iku treni. Bye. I mori. Një mëngjesi njerëz, presim se po më vjen garderobi që kemi porositur, po vjen tani për 5 minuta, do jem këtu slipper. Hajde, të dalim t'i pres edhe t'i ndihmojmë nëse ka nevojë. Apo kam bëritur dollapin, po e tërheqëm, po i ndihmoj pak njerëzit, edhe ta fusim brenda. Ja çfarë bëhet, do montojmë 3 metra garderob të gjatë, edhe 2 metra e 36 i lartë. Edhe i gjerë sa ishte? 70 cm. Kemi punë, nuk do mjaftoj një ditë, as 2, ndoshta të dita 3 do t'i mbarojmë, do t'ju updatoj, po për momentin, dje, harova t'ju tregoj. Se i hapa në TikTok, kur isha në live, këto janë gocat, edhe kjo është dhurata që më kishte paketuar Erika. Ti hapim, ja këtu, janë shumë bukura gota ujë, gota pije, yll. Tani, më për gota s'kam nevojë, sa do njerëz të vinë këtu tek shtëpia ime, kam 6. Herë 3 është 18 persona mund t'ju shërbej me gota. Është momenti të blejmë pjata, sepse kur ishte atjona dhe Erdhini këtu nuk na dilnin, se doje pjata për të ngrënë e pjata për ëmbëlsirën, edhe haje dhe pastaj laje, e haje prapë edhe i laje prapë. Kështu, do të thënë do të blejmë pjata, njerëz, po tani hajde të gatuajmë pak drekën, sepse ka ardhur Mauritius nga puna edhe do bukën gati. Një super lajm i mirë tjetër, kanë sjell krevatin, edhe nuk e kanë sjell për 4 javë, por e kanë sjell për 5 ditë. Wow, nuk e besoj dot që më në fund do flëm në krevat. Ja, këtu kemi fjetur që nga data 1 qershor, është momenti ti heqim, ti rregullojmë edhe të montohet krevati. Mezi po pres. Po hapim kutin e parë, edhe janë drasat ansore më duket, ja kjo është ngjyra e krevatit. Më duket se i kisha marrë bezh, jo gri. Se di, hajde gjithsesi ta hapim një herë. Këto? Këmbë. Këmbët e krevatit. 4 këmbë.
Kali ka 4 këmbë, këmbë e kali janë të kuqe. Shikojmë tani skicën se si ta montojmë. Jeni gati? Oh, do të hapet edhe këtë nga ana tjetër. Oh. Sa e rëndë është. Tani është gati. Asgjë s'duket. Isha kurioze ta shikoj pak se si duket materiali, si ka ardhur. Shikojmë ndonjë detaj bashkë përveç se ngjyrës që ju a tregova. S'mundemi dot. Ja ka shikojmë edhe ne tani. Ja këtu, gri. Gjithë kjo romull. Që var rrobat kemi 2, edhe këtu i kemi mbajtur rrobat e lara edhe të hekurosura deri më tani, do të thënë qeshor, korrik edhe mes gushtit që jemi. Nuk e di ku t'i çoj, nuk e di ç'a të bëjmë me këto, se nuk kam vend as në depo, se kemi më garderobin e ri. Tani njerëz po e di që do më pyesni po garderobin a e montuat? Po, e kemi montuar, e ka montuar Mauricio, unë kam ndihmuar super pak. Kam mbajtur dyert, kam ngulur ndonjë gosht edhe gjëra të tilla. Po që kam mbaruar, i kam futur edhe rrobat, kemi punuar do me thënë natë edhe ditë gjithë fundjavën, edhe kemi mbaruar shumë shpejt nga gëzimi, që më në fund rrobat tona do futen në dollap, edhe ne më në fund do kemi një krevat edhe nuk do flem në tokë. Por çdo sakrificë kur arrihet është lumturi më vete, edhe besoj se kushdo që ka nisur një shtëpi të re, kushdo që ka bërë shtëpi të re, i ka kaluar këto gjëra si neve. Dhe po, kaq për sot. Do ta mbarojmë dhe krevatin, do vendos dhe tapetin, ndoshta e vendos aty që më ka sjell mami. Dhe kemi në videon tjetër një room tour përfundimtar. E di që do më mungoj në room tour ajo gjëja që do bëj make-upin, tavolina, po atë dua ta zgjedh me qetësi. Plus më mungojnë edhe 2 komodina që po ashtu nuk i dihet se kur i porosis, ndoshta deri te video radhës do kenë ardhur edhe ato. Po, kështu. Shihemi bashkë te room touri në videon tjetër. Pafshim!